Bën, Claude, se jemi, kemi vetëm 10 minuta për ta ezauruar këtë. Shumë shkurt, mund duhet shumë e çuditshme dhe qesharake që në kulmin e reaksionit radikalizuar politik, i parti që ka 33 vite ekzistencë, ka rreth 40 deputet, ka dhe shumë mjete, të gëzohet dhe të ngazëllohet, pse ul në tavolinë me dikët që drejt dje e quan të armikun më të egër të saj, më nëse dy janë kapon e regjimit. Kapon e regjimit, narko-regjimit, dy janë arsye dhe para, kush mund t'i ulte në tavolin, këta janë pikërisht oligarkët, ata që i kanë shërby çdo qeveria dhe janë me gjitha... Janë oligarkët dhe ishin dhe ndërkombëtarët, është paraja, ajo që i ka ulin tavolin, bojnë marveshje dhe ta mbyllin gojen për këtë vrullin e madhë të konqencionove që mund t'ja rama dhe që do jenë përfshirë dhe mund t'maj lokmën e tyre dhe këta të opozitës. E dyta është për të sulmuar institucionet e drejtsisë. Pra, po mos mi dhënë mundësi institucionet që në moment caktuar duke shfrytzu i farë autonomie të hidhën në kundërsul. Unë i qëndroj një poezie të Bertolt Brechtit që thot, kur të mdhejt ulen të bëjnë paqe, atëherë të qytetarë përgatitu të vuash nga uria edhe nga lufta. Marveshjet e mdhaja dhe konsensuale në Shqipëri kanë sjellë vetëm më shumë korrupsion, padrejtësi dhe mos ndryshim. Falenderoj Claude Indrit. Sepse duhet ta mbyllim, më të lutem sa më shkurt. Sa më shkurt, do më thonë, poezia, Claude, është mënyra më e gabuar për ta interpretuar politikën, sepse nuk niset nga asnjë racionalitet politik. Ashtartë nuk është politikë. Po pra, ashtartë nuk është politikë. Në qoftë se marveshje nuk do të kishin bërë palet e mëdha dhe të fuqishme në politikën shqiptare, ky vend do të kishte shkuar në luftë civile shumë herë. Ja. Do të kishte shkuar se bën në 91-shin, bën në 97-ën, 98-ën, 2003-shin dhe më radh. Nuk është marrëveshja politike, civile... po sigurisht vendet destabilizohen. Në vitet 90 Algjeria shkoi në 10 vjet luftë civile, për shembull, një shtet i mesdhejut. Çfarë do të thotë kjo? Bëjnë të mëdhenjtë marrëveshje politike. Po është pa drejtë apo? Nuk ka lidhje. Nëse i futin i konceptit fetar, gjithë jeta është e padrejtë. Janë padrejta, dakord, mund të ketë një padrejtësi aty. Ne po flasim për politikë. Kemi kërkuar edhe ne këtu normalizimin e parlamentit, sepse parlamenti është mekanizëm i opozitës. Qeveria mund të ushtrojë pushtetin e vet, edhe nga zyra e qeverisë, pa pasur nevojë për parlament, ndërsa opozita nuk mund të ushtrojë veten e saj, pa pasur parlamentin si instrument për të folur dhe për t'u drejtuar qytetarëve. Nuk ka asnjë lidhje me marrëveshjen e vitit 2008. Marrëveshja e vitit 2008 është për kodin zgjedhor dhe për disa ndryshime kushtetuese. Këtu nuk kemi as ndryshime në kodin zgjedhor dhe as ndryshime kushtetuese. Ai person i cili thotë që është marrëveshje e vitit 2008, pra zoti Basha, s'pari ka qenë një ministër dhe deputet cili ka votuar vetë marrëveshjen e vitit 2008 dhe nuk e ka denoncuar kurrë asnjëherë. Ai është jo kohera dhe s'merret vesh fare çan. Dhe nuk është marrëveshje për ndryshime kushtetuese, pra bëhet fjalë vetëm për një mekanizëm dialogu në Komisionin e Ligjeve bët për ligjet me 3 të 5. Tash i kemi korrekt. Po, për ligjet me 3 të 5. Albani tha vazhdon. Marrëveshja e 2008-s. Nuk ka një marrëveshje 2008-s, çfarë do të thotë? Fakti që s'ka ndryshime kushtetuese, sepse marrëveshja 2008-s, zotëri, marrëveshja 2008-s bazohet mbi të njëjtat parime, thonë. Mbi cilin parim? Se parimet ne mund të ishin parimet e tre personave që po pse sa persona duhet të drejtojnë në politikë? Ati që konsiderohet establishment politik i korruptuar. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe në Francë janë dy parti politike kryesore. Po mos është kjo, po flasim për establishment 30 vjeçar, Albani kështu e tha tani. Një sekond. Qofse themi që janë dy ose tre parti dhe kjo është një problem, po të them që shumica vendeve, Francë, Gjermani, Itali, Angli, Amerikë, janë vende me 2-3 parti kryesore. Po pse e fokusohet në numrin, s'po flasim për numrin, po flasim për marrëveshje. Secili person okulte për të mbrojtur shpinën njëri tjetrit. Të po flasim. Secili person mund të thonë Britaninë e Madhe që ky është marrëveshje okulte dhe regjimi i laburistëve dhe i konservatorëve. Tani dalim aty dhe themi laburistët dhe konservatorët po bëjnë një regjim 100 vjeçar në Britaninë e Madhe. Kjo është dialektika normale e politikës. Duan ta paraqesin si kriminale sepse zotria Basha ka shkuar në pozitat sot të Adriatic Lapajt i cili kërkon një zonë të vetme zgjedhore që 5000 vota në Korçë si bashkohen me 2000 vota në Shkodër dhe të nxjerrin një mandat. Pra ky është shqetësimi më i madh i
partive të vogla kanë të drejtë të kenë shqetësimin e tyre, sepse dhe partive të vogla kanë interesat e tyre, por mendoj se duhet ta bëjnë duke performuar politikisht dhe duke hyrë në zemrat dhe mendjet e qytetarëve, jo duke klithur dhe jo duke akuzuar për mafioze gjithçka që ndodh në Shqipëri. Kjo ishte shumë mirë, dje nuk akuzohet për mafioze, për marrëveshje okulte, këta që ishin nga ana tjetër dje. Po pra tani zën politikë. Politika këto bën më shumë fozo. Jo, do thua e konsideron kështu, po është normale në kuptim. Po unë dash një këshill dashamirëse, nëse doni fitoni, pëlqejuni njerëzve, kaq. Shpend. Jo, patjetër që po. Pyetja është, kjo marrëveshje që shikoni, çfarë do të prodhoi për qytetarët dhe çfarë do të prodhoi politikisht? Po vetëm shkurt, sepse ti e di që fare asnjë. Fare, jo e fundit, e fundit. 5 sekonda, 6 sekonda e mbyllën, ama që inteligjenca ta mbyll argumentin tim. E para, unë hyte ka ta loj persona që nuk i gjykoj fare marveshe, sepse di që politika është amorale, dhe aq më tepër që politika shqiptare është apolitike, komplet. Pra kemi ngelur në një feud të modern. Janë disa politikanë që ndaj feudet e tyre, mbi këto baza unë operoj logikën time, nuk futem është drejt, se është pa drejt, sepse di që jeta është pa drejt, jam i bindur. Treguci i kësaj është një, e para, numri 2 i opozitës u sigurua, pra Lul Basha dhe gjithë si motrat e veta mund të ankohen tani dhe qajnë tërditën, por as në ngrata e Berishës, as përjashtimi nga partia me ceremoni nga 9 shtatore gjitha, nuk e fuqizuan do të kondidat e Zotit Basha, dhe kjo është totalisht deficiencë vetë politike, do të marri përgjithsi për vetën e vetë, sepse ishen në pozita më të favorshme se sa Berisha dhe Berisha, po prapja doli që ti imponoje edhe Ramës, edhe të bënd të pazarin, si mund të qoni juve, apo marveshe me njëri tjetërin. Pastaj nga ana politike, si qytetar, unë e shikoj këtë loj marveshe si se ndërtim apo saldim të establishmentit vjetër, pra opozita, sot e kse dite nuk lufton për të kapër 7+1 mandate, po lufton për të kapër mandatet e veta në legislaturën e ardhshme. Pra gjitha deputetët 40 sa janë rreth Zotit Berisha, po duar të rokasin dhe po fërkojnë duar, sepse tani më e kanë të garantë që do të kenë punën edhe 4 vitet e tjera. Kjo është. Pastaj, përsa i përket marveshjeve okulte, jo po marveshje 2008 e gjitha, në politikë, çdo ditë punohet se si ta zgjesosh politikisht kundështarin. 2008 ishte një marveshje midis Ramës dhe Berishës për të vrarë Ilir Metën, por i ndodhe një chemical X ju hodh dhe ju prish reaksioni dhe fuqizohen e bën kingmaker, pa dashje. Unë nuk po shoh që po ndodhe një njëta gjë. Për mendimin tim, kaq parti politike sa kanë Shqipëri janë qesharake. Se nuk ke njerëz, njerëzit largohen interesat, se partia politike është pasqyrimi interesave dikujt, një grupi, një target grupi. Ku nuk ka njerëz, si mund të rriten interesat e njerëzve? Se kjo është absurde, është logjike. Pra, një pjesë shumë e madhe e këtyre partive janë metastaza dy partive mëm. Që burojnë nga një parti mëm, e cila është Partia e Punës. Po pak rëndësi ka Partia Demokratike dhe Partia Socialiste kanë metastazat e veta. Disa aleat djatë, disa aleat majtë që krijohen për të shpërndar votën, për të mbajtur atë status quo e votave e gjitha me radhë. A do garantoj kjo, çfarë garanton kjo në fund ditës? Kjo garanton një gjë që Shqipëria ka marrë fund politikisht. Pra, demokracia në Shqipëri, ajo që neve kemi shpresuar 33 vite, është vrarë. Pse? Sepse kjo lloj politike do jetë gjithmonë konsensuale. Dhe në qofë se neve ngrem në folklor, sepse ti e të vinë një maskara, je në dragheta, je kjoj ajo, nuk mund t'i thuash do tjetrit maskara, debil, ignorant, vrasës, hajn, kur ti je i detyruar t'ulesh me atë dhe të ndash tortën. Por, nga ana tjetër, Ramës i duhet Berisha aty për të treguar para ndërkombëtarëve dhe cilit që na shikon Big Brotherit madh, për të thënë që shikojë se unë nuk kam asnjë gjë personale me këtë, po e shikoj realitetin me sy, sepse është totalisht sinkron me deklaratat e Bashkimit Evropian.